Mirëmbrëma. Sot ka përfunduar hetimi i dosës voluminoze të ish kompleksit Partizani, shkatruar për të lënë vendin 19 kullave banimi me përfitues kryesor, si pas pak dhëndrin e ish kryeministit të fundit demokrat Sali Berisha. Jamar Maltesi do t'i duhet përballet pas pak ditësh në gjykatën e posaçme me akuzën e pastrimit parave. Ai do t'i duhet mbrohet përballë shumë fakteve të gjetura nga dy prokurorët Kraja dhe Milonaj, që tregojnë se si ai, me ndihmën e vjetrit të tij kryeministër, shumë fishoi me 6-0 investimin e tij modest fillestar. Ndërsa vjeri ti Sali Berisha do t'i duhet të hyjë në historinë e drejtësisë së re si peshku i madh i parë i politikës i marr i pandehur për korrupsion. Ndërsa avokatet e tij merrnin në dorë letrën nga prokurorët, sot Sali Berisha si rrallëherë nuk zgjodhi të shkruajë këmbën dhe shkonte në SPAK, por doli para gazetarëve nga qelia e tij virtuale dhe radhiti sipas tij faktet që e shfaqsojnë. Por po ta dëgjojmë me kujdes ish kryeministin Vjeri dy gjëra. E para, ai ishte i qartë në përpjekjen e tij për t'u ndarë nga dhëndri dhe mënyra se si ai ishte pasuruar. Çka është pika kyçe e faktmbledhjes hetimore? Dhe e dyta, zoti Berisha u përpoq ta paraqiste si fakt shfaqësues se fëmijët e tij nuk kishin marrë dhe përfituar asnjë lek nga tenderat publik. Kjo në fakt nuk ka lidhje me hetimin për Partizanin, por mos ndoshta ka lidhje me diçka tjetër? Real Story ka mësuar se hetimi pasuror i fëmijëve të Sali Berishës ka zbuluar një fakt tronditës, se një biznesmen i njohur për lidhjet e tij me Partinë Demokratike, përfitues direkt i një koncesioni shtetëror në vitin 2013, ka bërë një transaksion bankar direkt në llogarinë e djalit të kryeministrit. Zbulimi ka ardhur ndërsa hetohej çështja e Gërdecit, si dhe e kompanive që operonin në demontimin dhe shitjen e fishekëve atje. Gjatë verifikimit të hyrjedaleve të parave, ka dalë pikrisht kjo pagesë. Dhe nëse kjo pagesë bëhet direkt pas marrjes koncesionit, a quhet ky përfitim direkt apo indirekt nga paratë publike? Prokurorët e SPAK-ut thonë po, për këtë do flasim sonte. Sigle. Mirë se vini në Real Story, me mua në program janë zoti Arben Meçi, më mbrëmë, Meçi, faleminderit që me mua sot. Janë dhe dy kolegët e mi, Eteva Delia, e cila ka bërë një pasqyrë plot të dosjes edhe në emisionin Gjërat Tona ditën e dielën, më mbrëmë, Eteva, faleminderit që me mua sot. Së bashku me Malvion, kolegun tim, më mbrëmë, Ermal, i cili është gazetari i ABC News i atashuar pranë SPAK dhe autori i atij materiali i cili do transmetohet pak më vonë, siç u thash, i cili prek një nga dy pikat temi kryesore në cilat Sali Berisha mbrojt sot. Një, distancimi nga vetja e tij, pra nuk kanë përfituar direkt nga kompleksi Partizani, dhe dy, që fëmijët e tij nuk kishin përfituar nga tenderat publik. Por fakti që nxjerrin pak më vonë, sipas pagut, çojnë në një drejtim të kundërt me atë që pohon ish kryeministri i parë shqiptar, i marr i pandehur nga drejtësia e re. Por si u mbrojt Sali Berisha sot, i cili s'e thash, ndryshe nga herët e tjera, nuk zgjodhi shkonte vetë në SPAK, dhe të bënte temi atë rallin e vogël, mitingun e vogël mes përkrasve të tij atje tek dera e prokurorisë, por zgjodhi të komunikonte me gazetarët dhe për herë të parë në një farë mënyrë të tradhiste sipas i argumentat mbrojtës, sepse SPAK-u thjesht po e heton atë politikë. Sta ndjekim. Nërse mbrojtësit e tij shkuan në SPAK për të firmosur dhe tërhequr aktet e hetimit, Sali Berisha u lidh nga shtëpia me Selin për të treguar të vërtetën e dosjes së tij dhe akuzën për korrupsion pasiv. Sali Berisha, me bashkëshortën e tij, Liri Berisha, pas 54 vitesh punë, disponojnë kursime bankare rreth 100.000 euro dhe një apartament 40 metra më të madh me sipërfaqe se ajo që kanë patur në diktaturë. Njësoj si veten, Berisha mbrojti dhe fëmijët e tij. Rezulton se ata nuk kanë 100 darkë të vetme, pasuri nga tendra, prokurime apo burime publike. Fëmijët, thot Berisha, kanë parat nga burimet e qarta. Pasuria e tyre është e tëra e bazuar në punën që ata kanë bërë në organizatën e Kombeve të Bashkuara, në universitetet e vendit dhe jashtë vendit. Por prokurorët e SPAK që janë vjemësisht në shënjestër akuzash nga ish kryeministri prej gati një viti, kanë gjetur akuza tek Solidariteti Familjar. Ka zgjedhur të shpallin fakt dhe vepër penale Solidaritetin Familjar, borxhin që antarët e familjes i japin njëri tjetrit.
Këtu Berisha listoi disa shpenzime. Korrupsioni im pasiv konsiston në pagesën që vajza ime dhe dhëndri im kanë bërë 3.000 euro për pushimet për bashta që kemi kaluar njëherë gjatë këtyre 30 viteve. Por gjithashtu pagesa për nevoja shëndetësore dhe për avokatët për nëngratan. Por duket se më shumë për veten, Berisha është i shqetësuar për hetimin e bashortes Liri Berisha. Përfshiu Liri Berishën, e cila kishte 20 vjet në pension që punonte me një përkushtim të jashtëzakonshëm me fëmijët autik. Pas një shpërblim. Atëherë këto ishin disa nga deklaratat kryesore të ish kryeministrit. Me që ju e ndoqët apo jo konferenci për shtyp të ish kryeministrit dhe u dukë sigur dhe temi realisht ai është tashmë shqetësuar për një proces i cili sot zyrtarisht është dërguar dosja në gjykatën e posaçme dhe pritet në pak ditë të paktën të njoftohet kur do nisi ky mega proces dhe temi. Pasi është mega proces. Atë do të thonë që dalet e mia të shpeshta në këtë rast lidhen gjithmonë me nxirjen e vërtetës, argumentimin e vërtetës dhe vetëm për këtë arsye. E para, e dyta. Do të rekomandoja që Berisha mos dilte më në premisione sepse sa herë që del emisioni aq më tepër shton provat për spakun. Sepse sipas jush cilat ishin provat që ai tha. Sepse duhet kuptojmë një gjë, kur të arreston policia gjithmonë thot çdo fjalë që thua do të përdoret si provë. Dhe sot Sali Berisha ka dhënë një po disa prova. Në themel të gjithë argumentit të Berishës ishte solidariteti familjar. Dhe mbi solidaritetin familjar ndau pronat e veta nga pronat e familjes tije. Ka unë ta kam vetëm 40 metra më shumë metra katror. Sa një po e them që zyrtarisht sot Berisha nuk po e bën këtë dënimin në shpinë e ti, po e bën të shpia gocës. Dhe bashkërim me qullin dhe me gocën, me dëndrit e gocën. Por nuk po them këti gjë. Por ne, zyrtarisht, Berishën e kemi parë gjithmonë në Lalës. Po. Dhe jetën e tij ka bërë në Lalës. Po më mund të ketë drejtë apo të ngjalat dhe ngjalat, domethënë ai marrveshja që bën në Lalës. Çka do të thotë që asgjë nuk e ndan Berishën nga pronat e gocës së vet dhe pronat e gocës së vet dhe pronat e familjes janë njëkohësisht dhe të Berishës pavarësisht regjistrimit juridik të tyre. Në kodin ton të procedurës dhe në kodin ton penal, dhe në praktikën e deri më sot, me për cilën gazetarët tuaj mund të japin informacion dhe më të plot, ju keni parë me 10 sekuestrim të pronave të kriminelve tek familjarët e tyre. Kriminali ndodhet në Angli, parët i ka sjellë në Shqipëri dhe në kuadrë solidaritetit i ka sjellë. Pas ligjit lehtohen dhe shokut e tyre, jo. Por në qoftë se do të futem ligjit mbi këtë zbardhje të pasurisë, pra të zbardhje pasurisë, dispozita është e prerë fare. Në dispozit, kur fillon hetimi pasuror, së pari janë fëmijët, së dytë janë motra vëllezër, së tretë janë kunatat, së kunetër e qarkje, së katërt i pas janë lidhjet e dyshimta të transferimit parave, së pestë janë pronat e dyshimta, së gjashtë janë aktivitetet e dyshimta, dhe të gjitha këto i përmbledhin në një shportë dhe i presin rrugës argumentimit të përdorimit solidaritetit familjar. Solidariteti familjar është koncept moral, por nuk është koncept ligjor. Dhe në qoftë se do të mbrohesh, nuk mund të mbrohesh me terminin e solidaritetit familjar. Çka do të thotë? Një pronë e cila rezulton ose një vlerë e cila rezulton që është produkt i veprës kriminale dhe e ke përdorur ti automatikisht të implikon, pavarësisht që është dhënë borxhës apo jo. E themi gjë të tillë sepse po e shoh shpesh herë që Berisha fillon të ngatrojë dhe fillon ta implikoj situatën nga morale në juridike. Nga juridike në morale. Çështja është e pastër juridike. Tani vim tek provat. Prova e parë, që me drejt Berisha filloi të argumentonte sepse është baza gjithçkaje, flitet për ndryshimin e destacionit. Të një sipërfaqe që është 0.7 hektar. Dhe pretendohet që këtë ndryshim destacioni ka bërë Edirama. Ajo që nxori sot Berisha tha, shkaku kryesor pse donte ta bënte Edirama, ishte sepse si informacionit që ne kemi, ai donte të bënte privatizimin e 07 me para Laçi si e kishte ai dhe me Olsi Ramën. Okej, okay, themun. Bravo qoftë që e kapën gjë të tillë. Por në atë KRT që e miratoi këtë vjedhje që ti e dije që do ta mirë te Rama,
Dy të tretat ishin tut. Dy biçokët, se janë 12 me mbiemrit njëjt, po. Dy të tretat ishin tut. Po, tre veta kanë qenë, po. Dhe raporti ka qenë 7 me 14 dhe pastaj ai ishte kryetari dhe sekretari i bashkisë, vitin 23 kur mos gaboj, po 7 me 14 ishin. Jo, në fund kur është marrë vendim ka përshtymin se ka qenë ajo krotoja e re që u miratuam me tre veta. Tjetër, ndryshimi të stacionit është bërë nga 21-shi. Nga 21-sha që ka qenë produkti një akti normativ të qeverisë që ndryshonte KRT-n dhe e kthente 2/3 të qeverisë dhe 1/3 po, dhe kjo këtu ishte 7/14, 14 i kishte Berisha dhe 7 i kishte Rama. Dhe kjo KRT para ishte me 3, ishte po, me 3. Raporti ishte më fal që ndry vetëm për ta saksuar. Kjo evidentohet edhe në dosje, ku një pjesë e personave janë të emëruar në KRT nga pushteti qendror, që në kohën në të cilën është bërë ndryshimi destinacionit thuhet në dosjen e prokurisë së posaçme, pikërisht persona të cilët kanë votuar pro kanë qenë persona që mbanin poste të rëndësishme në qeverin Berisha. Prandaj dhe provohet edhe ndikimi në votimin në, pro ndryshimit të destinacionit. Jemi në kuadrin ndryshimit të destinacionit. Po, leje ndërtimit pastaj, leje ndërtimit është dhënë nga kjo që thonë ju, po leje ndërtimit është pas tjetër. Tani do të rish vëmendje dhe kjo është fakt të cilën do ta sqarojnë. Ndryshimi i stacionit është për 0.7 hektar që jeton 7000 metër. Sipërfaqja sot e zënë nga nga ndërtimi, pra 19 kulla sa janë 17 sa janë, është 52000 metër katror. Kjo është i thon 52 akra. Do të thënë nga 7 dynim, nga 7 dynim që është bërë ndryshimi i stacionit tashmë është 52 dynim. Po, pra 5.2 hektar. 5.2 hektar. Po. Është sot. Pra është kush e ka përzeu nga 0.7 tek 5.2-shi? Kjo është çështje që duhet ta sqarojnë ata. Sot objekti ose gjithë ky debat që bëjmë ne, gjithë kulla ndërtohen në 5.2 deri në 5.4 hektar këtu është. Pjesë e dytë që është gati 7 herë më shumë nëse gabojmë më di. Pra, i qëndrova kësaj pjesë sepse Sali Berisha sot qëndroi shumë te kjo pjesë. Qëndroi te fakti që ka miratuar qëlli teknik i bashkisë dhe në KRT kishte synimin që ta blinte vetë, po KRT-ja ime miratoi, që rrezon fakti që për sa kohë që kemi një synim më gurzi të Berishës, e kemi ratuar ti synimin më gurzi të Berishës, që e ta e më thalë të Ramës. Shka do thotë që argumenti që të ndërtojnë nuk është i vërtet. Se nuk mund të miratosh një veprim o gurzi të Ramës në kuris të prodave të dhëndritat. Me që ajo që unë doja të pysja Ermal, tek akuza me cilën përbalet kryeministri dhe akuza me cilën përballet dhëndriti, ku lidhen gjërat? Pra, a kanë një pjesë përbashkët? Të dy e kanë korrupsion pasiv, akuzën e parë. Edhe ish kryeminist Berisha zyrtarisht është marrë pandehur vetëm për korrupsion pasiv, ndërsa ia marrë për Maltezi për pastrim parash dhe për korrupsion pasiv. Sipas PAK, pikërisht Maltezi, po e thëmë trash, Maltezi është korruptuar nga Fatmir Bektash i Gjimi Begeja, dhe më pas Maltezi në mënyrë, po themi, inaktive, ka korruptuar ish kryeministin zotin Sali Berisha, që si pas prokurorisë, thuhet se ish kryeministi Berisha ka ndryshuar aktet në ligjore për t'i ardhur në ndihmë marrë për Maltezit me qëllim që të përfitonte si përfaqen e pronës, pasi Maltezi përfaqësonte të gjithë, po themi, familjet e ish pronarve dhe gjitha këto, po themi, ka realizuar në përmjet mbështetjes që ka patur nga kryeministi. Ideja është, për të bëjë ato që quen idiot's question, kuptimin, pyetje të thjeshta që ti kuptojmë përgjigjet sa më thjesht. Paktën është një gjë nëse ti mund kesh bërë një gjë që mund quhet shpërdorim detyre, dhe tjetër gjë që ti të akuzohesh për korrupsion pasiv. Sikush mund të thotë, po mirë, si ka mundësi që të akuzohesh për korrupsion pasiv kur ai në fund fare ka të njëjtat deklarime, pasurie që ka patur edhe gjatë kohës kur ka qenë kryeministër. Pra, me sa kujtoj unë, 100.000 euro i famshëm, apo 100.000 dollarë i famshëm, është një deklarim i fundit i Sali Berishës në vitin e tij të fundit 2013-2014 kur ai ka qenë kryeministër, plus edhe deklarimi i një shtëpie të re që është 40 metra më shumë se sa shtëpia e vjetër dikur tek ish Braka e Tiranës. Kjo është faza e parë, pra momenti i parë kur prokuroria dyshon se si i lidhen bashkë, po ajo për të cilën prokuroria ka, po themi, ka avancuar edhe me fazën hetimore, edhe me mbylljen e hetimeve, është fakti që prokuroria dyshon se rritja pasurive
të çiftit Jamar Bumaltezi Argita Berisha ka ardhur si rezultat i favorizimeve që ka bërë ish kryeministri Berisha me po flas për akuzën për korrupsion të Berishës, sepse korrupsion do të thotë që ka përfituar vetë direkt. Të mund të bërë një hyrje. Domethënë sepse deri te pjesa që ka përfituar X-i, Jamar Bumaltezi, mund quhet shpërdorim detyre. Por në momentin që është shpërdorim detyre me pasojë direkte pasurimin tënd, edhe ka përfituar nëpërmjet dhëndrit të thotë. Edhe pjesën tjetër për cilën zoti Berisha thotë që janë solidaritet familjar, sigurisht që prokuria posaçme i evidenton si po themi shërbime të cilat ja vënë dispozicion ish-kryeministit Berisha nga Jamar Bumaltezi për realizimin e pushime që thot Berisha të gjitha, për ato që evidenton prokuria posaçme, siç janë pagesa e pushimeve, shërbimeve shëndetësore, pagesa avokatit. Është vërtet si thot ai që ka bëhet fjalë vetëm për një herë, që janë bërë pushime një herë? Pra bëhet fjalë për rast tek apo bëhet fjalë për një dosje? Në dosje përmendet një pagesë 3000 euro për një rast tek. Por gjithashtu përmendet shërbime shëndetësore në drejtim të bashkëshortes së ish-kryeministrit, shërbime shëndetësore në drejtim të Berishës, ndihmës sa i takon një dy vilave në fakt për të cilat evidentohet edhe në dosje roli një personi që punonte në KKRT. Dhe ky person ka ndihmuar në ka qenë arkitekt, nuk më kujtohet momentalisht emri, në një arkitekt i cili ka ndihmuar Liri Berishën në ndërtimin e dy vilave në zonën e Farkës, një prej cilave Marin Biçok. Një prej cilave është edhe një nga vilat e vënë në dispozicion të fondacionit që është themeluar nga zonja Berisha. Pra janë një sër elementesh, cilat SPAK i rëndit në dosje, të cilat dyshojnë se këto janë pjesë korruptive që ka përfituar ish-kryeministri Berisha nëpërmjet Jamar Bumaltezit. Sigurisht që pretendimi i prokurisë së posaçme i shruar në dosje. Po, me që? Atëre, du të vinë thelbin, sepse nisa në kronologji, po du të vinë thelbin e gjësë. Zëmre e procesit është kompania Homeplan. Kompania Homeplan është një kompani e cila ka prodhuar mbi 6 milion euro në adresë të Jamar Bumaltezit. Pra, një ditë bukur, kompania Homeplan e ka bërë pronar Jamar Bumaltezit me 6 milion euro. Këtu ka fillu investigimi. Që është Homeplani? Homeplani është një kompani e prodhuar nga Bektashi në 2008 me synimin për të menaxhuar lejen e ndërtimit të kompleksit Partizani. Prokuria i është futur kontabilitetit të Homeplanit për të kuptuar cila është dinamika e qarkullimit të lekëve të Homeplanit. Dhe çfarë rezulton? Rezulton që në 2008 Homeplani është financuar nga Fatmir Bektashi me 255.000 euro. Dhe nga kompania Kontakt me 230.000 euro. Ti mbledhim këto bëjnë 490.000 euro. Në vitin 2010 është financuar nga Fatmir Bektashi me 378.000 euro. Ja, për këtë pjesë të 378.000 euro. Dhe 3.000.000 ka të tërë, më thënë 34.000, që i thënë 34.000 euro ato. Nga, tani, që fa ndodhë, se shmarë plota, jo? Atere, në 2010 është financuar me 3.534.931 euro nga blerjet e klientëve. Blerjet e klientëve. Dhe 7.585.000 lek përsëri nga blerjet e klientëve. Qoftë të mbledhin gjitha këto, rezultojnë që në 2011-ën Homeplani ka një fond të depozituar brenda tia diku tek 4 milion euro. Çbën tani në 2012-ën Homeplani i drejtohet, më fal, 2013-ën i drejtohet bankës dhe merr dhe 1 milion euro, vetëm 5 milion euro me kredi. Kredi. Po i merë Homeplani që deri tani ka vetëm një pronar të vetëm. Dhe pronari vetëm është Fatmir Bektashi. Pra, Fatmir Bektashi ka derdh në Homeplan në 2013-ën 5 milion euro. Gati 5 milion euro. Në 2014-ën kjo vlerë vete diku të 6 milion euro. Në 2014-ën tani bëhet një akshitje. Dhe këtu fillon gjithë loja kur futet një lojë Jamarbri. Dhe Jamarbri së bashku me Jim Benken, blen 35% dhe 25% të Homeplanit,
i cili fondin e themelimit e ka 1 milion euro, më fal 1 milion lek, pra, që thon 1000 euro. Pra kam bler 60% të kompanisë me sa lek? Edhe këta kam pagu vetëm 600 euro. Dhe pra, që kam dohë, thani? Kam bler 60% të home planit. Për sa euro? 35% i ka bler. Po pra, po të bashkë. Jam që i thonë 350 euro. 350 euro. 350 euro? Pra, në qovë se fondë... Dhe ka marrë 35% atemi trash, 35% të 6 milion. Të 6 milion euro. Kosto! Pra këto janë lek që janë derdhur për të bërë ndërtimin. Ndërsa kur vjen puna tek vlera, tek fitimi. Vlera si rregull është 2 fishi. Mm-hmm. Pra ka marrë 35% të 12 milionshit. 2 milionë euro, sa 2 fishi është vlera. Dhe të dy së bashku 60% të gjithë sa vlerë që thamë ne, i thonë që këta kanë marrë 7.2 milion euro, që ditën e parë këta kanë paguar 350 euro dhe kanë zbardhur, pra kanë futur në llogaritë e tyre, në bankën e tyre me 1.7 milion euro. Këtu fillon loja. Mm-hmm. Tani, ky 7 milion euro, në logjikën dhe në praktikën dhe në të gjithë teorinë e zbarjes parave, është zbardhje pas tërfare, do të nuk ka nevojë të lodhesh më tutje. Ke pagu 350 euro, dhe si një rrjedhimi një procesit blerje kapitali, pra 2014 pretendohet se ka një logjik tjetër pastaj, por në 2014 pretendohet që Fatmir Bektashi e ka shit aksionet dhe e ka shit ja marrë 35%, do të thënë 60% të aksionet. Cila është logjika, po flas nga logjika e tij që e ka shit, se logjika e tij që ti të kesh 6 milion euro. Logjika e tij është dhe, të gjithë kohës dhe këtu fillon gjithë loja. Ka dalë me humbje, ka dalë me nuk ka asnjë lloj logjike. Nuk ka asnjë lloj, sepse çfarë ndodh tani? Kjo deklaratë e vitit 2014, që shitja, akti shitjes, është depozituar në QKB në 2018-ën. Dhe është regjistruar akti shitjes në 2018-ën dhe është mbajtur e konservuar e pretenduar 4 vjet e pa deklaruar. Çfarë është tani SPAK-u? SPAK-u drejtohet noteres që ka bërë këtë akt dhe i hap kompjuterin. Dhe kur hap kompjuterin, rezulton që kjo deklaratë që është futur në QKB në 2014 nuk është e vërtetë, është falsifikuar. Sepse kjo deklaratë është hartuar në kompjuter në 2018 dhe është printuar në 2018, që nga ky moment gjithçka mbyllet te Jamarbri. Ku Jamarbri vetëm me këtë proces ka përvesuar 6 milion euro dhe ka futur në llogarinë e vet. Ktu fillon dhe mbaron gjithë procedura e vjedhjes ose e zbarjes pareve. Sepse është procedurë që është vepër penale. Tani, ku futet Berisha? Ja, të trim pak të po, trim pak të kjo, se Etleva është marrë me këtë. Etleva ti në dokumentarin tënd, e quaj, kishim një titër pak më herë, se quaj që Zotë Maltese ka qenë si personome i Zotë Berisha. Në fakt janë dhe këto, kjo logike e rraditjes fakteve që... Janë provat të... Janë në dosje këtë që po të mund, nuk kanë tërpretoj unë, janë dosje. Në dosje dhe si pas njëra tje ju janë shtë... është faq që janë në mund të gabuaj 27. Vetë home plani, është në momentin e kryimit, ka shënë pasaj a Marrë Maltezi dhe janë zhvilluar këto makinacione për të shmangur atë që këta e shuaj në nepotizëm ose konflikt interesi. Pra, a i ka qënë shumë fillim, ndërkohë që është përdorur Fatmir Bektashi për të arritur dhe në këtë pikë që janë fituar 6 milion euro, le temi, dhe më pas është bërë kjo shqitja formale, që minimale 350 euro. Pra, kjo është diçka që është ndërtuar nga veta i, dhe sa është arritur të shpronsohet, të bëjë shpronsimi, pavarësisht atyre kishtë edhe makinacionet të tjera që u bëjë çdo gjë në favor dhe në dispozicion të Jamarbër Maltezit, dhe aji ka shënë fillim shënë në kryet të herës kur është themeluar home plani, pra aji ka shënë pasi. Pra është logjika që... Kjo është nga forma të prokurorisë se si është paguar Jamarbër Maltezit për shërbimin që ka ofruar familjes i shpronarve për të marrë si përfaqën e pronës. Ka pagu 350 euro, është bërë pronari 6 milion euro teoretikisht. Prandaj dhe është premtuar dhe është në gjithë shtetin në dispozicion për të mbajtur këtë premtim. Një pyetje e thjeshtë del nga kjo Etleva, që një shikues i thjeshtë, okay, logjika qëndron. Prezumimi i dyshimit është i fortë, po në fund fare, ai ka zoti Maltezi këto para në llogaritë e tij? Po. Zotë Maltezi në fakt ka një sër pasurisht cilat janë sekuestur, janë të pak të 24 pasurisht që janë vënë në sekuestur nga prokurorë e posaqme, si që janë vilen lales, apartamentet tjera, zyrat e on planit, gjithashtu janë evidentuar edhe të pak të 4 pasurisht cilat ndodhe një Shqipëris, si në shtetet ndryshme në Vjenë, në Mosgaboja, apo dhe në Luksemburg, apo dhe në Holandë,
Dhe janë gjitha... Kam shumë Holland, Bruxell, Budapest, po, Budapest dhe në Gjermani. Po, dhe në Gjermani. Po, e vërtet, janë katra këtë cilat... Nuk e të mëni, po nuk jam i sëtë. Përgjë e posashme, këto pasuri, në fakt jemi korekt, këto pasuri ka evidentuar që kanë... ka patur transakcione bankare në drejtim të këtyre shteteve për blerje pasurish, por nuk është bërë mundur më tej gjurmimi tyre, thot SPAK-u, dhe në këtë pikë ka evidentuar, ndërsa 24 pasuri që ndodhen në vendin tonë janë vendosur në sekuestro, me njërë pas masave të sigurisë të lëshuara fillimisht për ja marrë Maltezin, si qishtë ajo arestin në Burg, tetorin e kaluar, më pas detyrim paraqitje për Berishën. Pas masave të para të sigurisë, më njërë është bërë mënyrë paralele, po themi dhe hetimi pasuror, tek sa është bërë mundur edhe vendosja në sekuestro e gjitha pasurive në emër të Maltezit që dyshojnë se pikrisht rrithni nga aktiviteti kriminal i korupcion. Po, unë një dhe pyte kam për ty, Arben, pra ideja është, Zotë Maltezën, të të mëjë, ku i kam këtu 6 milion erët? Unë i kam prona, se i kam përfituar nga si ishë pronare, tërë, tërë. Ku i kam këtu 6 milion erët? Në të gjithë daljet. Pra, ideja është të 6 milion erët e prezumuar, se po flasim, Zotë Maltezën është i panderë, nuk është fajtor. Është i prezumuar fajtor nga SPAK-u, dhe do të gjithë. Në pevindosin, në SPAK-u. Pra, ideja është, Zotë Avokate Maltezën, në gjithë deklaratat dhe në gjithë daljet publike, qoftë Berishës, qoftë Argjidës, qoftë kush do tjetër që ka dalë, ka thënë, blerjet e 4 apartamenteve jashtë shtetit, po ishin rrojë atyre, sepse për to është bërë shumë lafe, pasaj do këthejmë brafsh. Po, sepse ishin dhe si përpashat, baja, thua është apartamente, po të ashtë me të përte 370 metra katorë, nuk i bitë tjetë apartamente, i bitë si përpashat bile. Janë bërë në rrugë bankare, janë bërë në rrugë të regullë ligjore, dhe në bank, normal, kush blën shqitje jashtë, që përgon lerë, bëhet verifikim parash këtu, bëhet verifikim parash ndërë. Po, po, bile kam përshtyve, që është vërtet. Dija është mo, po ka pas, e bëndë një verifikim të Banka Qendrore Europiane, pra ka për transferta caktuar parash. Nuk më të futem në detaj. Po, po, të ta the mu që bëhet verifikim, është të sigur, dhe mos për besoj shumë atë mëdhe parash. Pra me i fjallë, çdo bank, prandaj kur kam thënë për zbarjet e parave, do t'jemi shumë kujdesim ku flasim për zbarjet e parave, sa nuk është transfer të zbarjet e parave, është burimi i pareve që transferohen, burimi i pareve që transferohen. Sepse çdo bank, në momenti kur ti transferon 10.000 euro, me njerë ka detyrim ligjor të kaloj të pastrimi parave. Dhe pastrimi parave është një organi posaqëm i cili meret vetëm e këtë punë. Si ka lidhjet të shpunë e tjerë? Ose të formularin që të aplotësorë? Plus, çdo bank pritëse, përsi dhe e bën verifikimet dhe të kërkon burimin e parave. Dhe këto janë botë sakta. Sepse e vërteta është që kjoj 6 milionsh me këtë kontratë është depozituar në bank. Pra me i fjalë, ajo kontratë ku me 350 euro u bërë përënari 6 milion e erve... Në 2018 ndiku ka është deklaruar. Ka patur deklaruar me këtë kontratë, pra me këtë kontratë shqitje, duke qënë bashkëpronar me 35% dhe pastaja kemi dhe tjetërin që dhe BG-ja e shetë dhe e shetë me një vlerë mediokre, duhet thënë. Pos të është do të Maltezi. Dhe këthe Maltezi pronari gjithë atyre 17 kullave me aqë vlerë sa e skarën si, po ishë ndrojë 35% që tunë për të mos vërë në debatë. Dhe 35% dhe këtë kontratë janë të pozituar si lek të zbardhur atani të pastra, sepse kam burim të pastrë. Dhe bankat tonë, duke mu së futëm detaje, i kanë marrë këto lekë dhe i kanë depozituar se kanë thënë në fundit kjo është pronarë, në fundit kjo ka bjerë një pronë. Kur vjen puna, SPAK-u thotë priti shikë, se kjo nuk pas ka bjerë pronë, se nuk mund të blijet një vlerë 6 milion euro me 350 euro. Dhe kjo është procesi tipik i zbardhjes pareve, kur ti blej një pronë në mënyrë fiktive, dhe ajo pronë nuk ka vlerën e vlerës që ti ke paguar, por ka vlerë 100 erë më të madhe. Dhe SPAK-u pikërish këtë moment e quan vepër penale të zbarjes pareve. Dhe këta do përplasen në gjykat me këtë gjë, me këtë akt. Më te i tani dhim, ku ishin paret? Dhe paret, nga 6 milion, 1 milion po, 1 milion i ka shpën, ka blerë këto apartamentet dhe shtetit. Po, i ka blerë, sepse në bank i figuroj që këto... Në parat regull të. Por, janë edhe 500 mjerë, tani vim të Berisha, janë edhe 500 mjerë që përpaguj në Berisha në gjyqet. Po, këto janë paret pista. Dhe që nga kjo moment, kur këto paret pista përdoren nga Berisha, që nga kjo moment a implikohet me ngjarjen. Në vërtet kjo e... Po s'ko është... Pra është direkt, kjo e pagesa së avokatëve për... Këto janë disa nga pagesa që janë zbardhur në dosjen e SPAK-u, që janë kryer nga Argita dhe Jamarbër Maltesi për logaritë të Sali Berishës, si konsulensë ligjore për avokatën, për studion që ata... Nuk ka drejt fëmija të kontribojt e...
Prandaj edhe SPAK e thot madje interpreton që Sali Berisha ka mbajtur gjatë gjithë kohës figurën dhe staturën një personi që nuk është përfshirë në këto gjëra për të mbajtur atë premtim që kishte dhënë për duart e tij të pastra dhe në këtë formë është ka përdorur dhe ka shfrytzuar, ka pasur akses të plot në pasurinë e familjes Maltezi, pra tek dhëndri dhe tek vajza. Deri në momentin që ai thotë kanë paguar pushimet apo shërbime shëndetësore, dakord se kjo mund të ndodhë në çdo familje shqiptare dhe është e pranueshme, por kur shifrat kalojnë me 6-0, pastaj është diçka që verifikohet, hetohet, bëhet një lloj vettingu për të arritur tek vepra kryesore penale që është korrupsioni. Po, Erma. Po shohim faktin pjesë të dosjes sa i takon transfertave bankare për blerjen e pasurive jashtë Shqipërisë, ku vetëm për një pronë në Rotterdam, çmimi i shitjes së pronës është 360.000 euro, thot prokuroria e posaçme. Dhe në një rast tjetër, çmimi i pronës është 395.000 euro, pra për një transfer të evidentuar nga llogaritë bankare të jam. Pra bjem, nëse është kjo, pra flasim për gati nga 1 milion deri në 1.500.000 euro. Një për llogaritë bukura për katra prona shkonte diku te rreth 1 milion euro, po për të paktën katër pasuritë. Po, pra tash me këtë vlerë midis 1 milion dhe 1.5 milion euro, po okay, ju keni më saktë 1 milion euro që janë harxuar vetëm për blerjen e këtyre apartamenteve që duhet të nga sipërfaqja dhe nga vendi duhet që janë një karakteri luksos, po. Korrekt. Nuk ka akuzë, qoftë për Argjitën, qoftë për Jamarvin, për blerjen e këtyre apartamenteve. Jo, nuk ka, sepse blerje e tyre është bërë me transfer, po nuk ka akuzë për këtë punë, po pësa qarë ka akuzë? Për burimin e pare që janë përdorur. Pra, gjithë mund do të qëndrojmë tek burimin. Thjesht ato janë prova, si pas prokuroris, po sashme që vërtetojnë... Në SPAK, po të ledzosh dosjen, ka një shprejë që gazetare e cilësoj, po që nduhet të aritheksoj dhe njerë. Sali Berisha ka përdorur dy filozofi në publik. Një filozofi që po të shikojnë dhe në konferenë sot e shprete, që unë dhe Lili jemi me burime tona të lishme, kemi një shtëpi 20 metrë më të madhe sa qishte, jetojmë me ato burime tona, dhe kjo ishte ajo pjesa figurative Berishës me cilën e ekspozuar opinionit. Ndërko, në underground, kishte prodhuar një rezervë të madhe të cilën e kishte besuar Argjitës. Dhe kjo rezervë e madhe, që pastaj ky kishte akses të plot, rezulton që kjo rezervë e madhe është prodhuar në mënyrë të pistë. Dhe praktikisht, Berisha ka përdorur rezervën që ka prodhuar në bashkëpunim me fëmijët e vetë, për të përballuar pastaj gjithë këto pjesë të tjera që SPAK-u nuk e akuzon për të, por arrin nëpërmjet investigimit pasurisë, pra në përmjet hetimit pasuror, të vërtetoj ku janë përdorur këto lek. Jo pse janë përdorur, po ku janë përdorur. Dhe i rezulton që janë përdorur për paguar gjyqit të Berishës. Që në momenti kur të përdor produkte dhe personale, automatikisht në licencionin shqiptar je pjesë e veprës penale, zotëri. Po çfarë ka ndodhur tani, sepse do të kthejmë ku është burimi? Është marrë Fatmir Bektashi, i të citi bërë një pyetje që ishte sa naive, aq e ndershme, po aq edhe për të sqaruar. Po, po ta thash, është se do të më bë pyetje të thjeshta, njerëzit duhet ta kuptojnë Fatmir Bektashi. Të ndajnë temi anën teknikalitete që shpeshherë dosja e SPAK-u për shkak detyrës i ka, propagandën politike Berishës mbrohet atyre që e sulmojnë nga faktet. Tani Fatmir Bektashi është marrë në SPAK. Dhe ishte bërë kjo pyetje, më zotni. Ti në 2014-ën, sipas kontabilitetit, që është dokument zyrtar shtetëror, ke dert në plani mbi 5 milion euro. I ke dert ti. Dhe janë kosto, po them, nuk janë vlerë, se tjetër është kosto, tjetër është vlera. Vlera nuk bëhet në kosto, bëhet vlerë, po u bëhet në kostos, për që shumë kose bëhet me SPAK-un. Dhe bën një akshilje, ku i fot tjetër 1.350.000 euro, më 1.350.000 euro, dhe bëhë pronar i 2 milion euro. Në këtë rrasë po flasëm sa që vedet 35% në 25% dhe në shqipë një përmjë. E, përmjë, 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 nga e ka marrë këto le? Pikrisht, jo, i ka burim, ai. Ai i ka burim në justifikuar. Ka, sepse ai ishë për nani kontaktit dhe ka pat aktivitet për të mosën që ka marrë dhe kretimër. Ka marrë më kredi, ka marrë 1 milion kredi. Në 2013 i ka marrë kredi. Në pjesën tjetër e ka nga shqitja. Pastaja, ka 3.5 milion euro, 3.5 milion që i ka nga shqitja. I ka nga shqitë, ka shqitur dhe ka të pozituar. Pra me fjallë, në ndërtim, në logikë në ndërtimit, sepse e shofë shumë erë që thonë, pse praktikisht vlerë ndërtimit e 7 milion dhe ku i gjetën leket këta?
Në Shqipëri funksionon mekanizëm tjetër, funksionon mekanizëm që mjafton të kesh parët e themelit dhe të karabinës dhe pastaj e rigjenerohet brenda vetvetes. Ky mekanizëm është përdorur këtu dhe ky përdoret si justifikim. Por se kam gjuar gjithën kur del që përdor këtë justifikim. Çështja është që në 2014-ën ky kishte depozituar mbi 5 milionë euro dhe e shet me 350 euro. Dhe i pyet SPAK-ut, i thotë po mirë. Për çfarë syje ti? Dhe këtë pyetje që bëre ti, për çfarë syje gjithë kapital që ke dërdhet, më ke dërdhet, të paktën dokumentarisë, ç'është dokumenti? Ja fal. Ja thotë ti ja fal. Dhe thotë jo, nuk është falje, thotë. Por marrveshja jonë e parë dhe këtu futet tani është që detyra e marbrit ishte që garanton të gjithë procedurat gjore dhe këtu ai fillon rrëfimi, pra, ky është rrëfim pastaj. Dhe ky është rrëfimi i madje prokuroria thotë që ja marbri ka filluar, ju ka premtuar familjet i shpronarëve para se të miratohesh. Po pra, po ato janë tani prokuroria kthehet mbrapa. Këtu janë momente që prokuroria kthehet mbrapa. Do të thotë prokuroria nuk ka filluar hetim për Berishën, ta kuptojmë edhe një herë. Nuk ka filluar për Berishën, jo. Berekoria ka fillu e timin për zbarën e pareve. Si kjo kontrat, një ditë bukur, nga 5 milion, u ble me 350 euro dhe veprimi parë që është bërë është rritur Bektashi dhe është në mëzotri. Si e shite, për qarë shuje? Dhe Bektashi ka deklaruar dhe ka thënë të vërtetën se Bektashi është viktimë në këtë rast. Sepse Jamarbri nuk është pronar i gjithë pronave, mërë. Bektashi është po aqë pronar sa dhe Jamarbri në të prona. Ta kuptojmë njerë. Se Bektashi vërtet është investitor atje, por Bektashi është edhe bashkëpronar. Është edhe bashkëpronar. Është edhe bashkëpronar, mor. Mirë, okay, sem dhe, po. Tani është kthyer mbrapsh, se Bektashi ka thënë, janë dhënë këto sepse në naivitetin e vet, në atë moment që futi gjithë procesin pastaj në tim, sepse gjithë dokumentacionin e ka marrë përsipër dhe ka marrë fin për veprimin që ka bërë. Këtu tani fillon futet Berisha. Dhe është parë, po mirë. Premtimi është bërë në bazë të faktit që është dhënë ndër premtimin. Pra po. Okay. Rregull, atëherë se nuk kemi shumë minuta kohë, sepse do flasim pak edhe në pjesën e dytë për diçka tjetër. Pikërisht duke hetuar diçka tjetër, duke hetuar çështjen e Gërdecit, në cilën emri i Shkëzem Berishës, pra djalit kryeministit, është përmendur që atëherë, është përmendur më vonë, është thirrur në komisionin parlamentar, është pyetur edhe nga SPAK. Bevas duke hetuar për këtë çështje, ata kanë zbuluar një fakt i cili nëse do vërtetohet pati edhe nga hetimet e mëpasme dhe patyshim dhe nga gjykata, është një fakt të rënditur, sepse hetë poshtë një nga kartat e forte që Berisha përmendi sot, që fëmijët e tij nuk kanë përfituar kurrë nga paratë dhe tendrat publike. Po pse tha Berisha ato sot, kur në fakt themi akuza ndaj Jamarbrit si dhëndri i tij nuk ka lidhje dhe fëmijët e tij fakt nuk janë përmendur në këtë rast për tendra publike, por janë përmendur për përfitime indirekte. Pse zoti Berisha përmendi sot një gjë që nuk përmendën dosjen Partizani? Këto ju zbulojmë pas pak. Rikthehemi pas ndërprerjes publicitare.